Përshëndetje nderuar dëgjues për emisionin Art, Kultur dhe Histori. Sot jemi në Katedralen Gjallja e Krishtit dhe jemi me ikonografin e mirënjohur Petro Lufta. Përshëndetje Petro, dhe shkënaqësi që na pritet. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Shoh që në katedrale është akoma fazë pune sepse është në proces pune. Sepse thuhet që katedralet vërtet ndërtohen për 7 deri në 10 vjet, por që të mbarojnë duan 100 vjet, domethënë. Ka një fazë, në fakt, po lavdi Zotit, neve jemi në mbyllje. U bë 3 vite e gjysëm, dorsa duke shkuar afër vitit 4, po shpresojmë të mbyllet shpejt. Sot ne do flasim për ikonat, Petro, dhe ti japim një informacion edhe besimtarve, po dhe njerëzve që na ndjekin, por dhe jo besimtarve, sepse ne bëjmë të emision edhe për kategorik më të gjerë qytetarësh. Deshën të flistim për ikonografin e artit bizantin. Si lindi ky art, domethënë, dhe në territorin shqiptar që është shumë i zhvilluar, shumë i përfaqësuar me emra të mëdhenj dhe si e ka origjinën lindja e një ikonografie? Atëherë, ju përmendët artin kishtar ose ikonografin bizantin, e cila nuk në vetvete nuk mund ta përkufizosh me një fjali. Ka brenda shumë, është një fjalë madhe, shumë fjalë madhe. Përfaqësohet si lindi, edhe si përfaqësohet. Për mendimin tim, arti krishtar lindi me krijimin e kësaj bote. Është shumë e hershme. Nuk mund të them që arti krishtar lindi me lindjen e një piktori i cili mundësoi realizimin e një ikone, një misteri, por ai lindi nga më i talentuari edhe nga krijuesi i kësaj bote. Është vërtet për të çuditur sepse ne shikojmë piktorë të mëdhenj, të cilët mundohen të punojnë natyrën, mundohen të pikturojnë me aq realitet dhe aq pastërti figurën e një shenjtori, por harrojmë se kush është më i talentuari i të talentuarve. Krijuesi i cili krijoi natyrën të dukshme dhe të padukshme. Arti mesjetar, ikonografia bizantine, sigurisht që përfaqëson dhe mban brenda vetes një potencial shpirtëror. Përmban brenda vetes një mesazh shumë fort. Kjo e bën atë që të dallohet ndryshe nga një vepër arti e cila sigurisht mund të ketë një formë dy-dimensionale dhe pikërisht është pjesë e artit pamor, por qëndron dhe karakterizohet edhe sigurisht me fanatizëm e them që ju tregohet një respekt dhe vendoset në vëndin më të mirë të shtëpis. Përveç kësa kemi dhe kisha të eremite, do më thënë, që me qënë se ju përmëndet që nuk lindi vetëm me shekujt e mesjetës, por në krishterimin e hershëm, si zëmës në zonë e Gjirokastrës, kemi shpelat që janë të pikturuar në mënyrën. Ato quhen katakombe, sepse ikonografia bizantine filloi në vitin 320 sa me krijimin e periudhës bizantine nga shën Konstantini dhe nëna e tij Helena. U krijua shteti bizantin ku këtu neve marrim shkak ose themi atë fillimin e ikonografisë bizantine vetëm emërtimin, pa kurse ikonografia bizantina është shumë herë më e hershme. Dhe si filloi, ku e gjeti suportin, mënyra, sepse edhe arti bizantin ka një teknikë e cila punohet. Ne kujtojmë këtu fajumet të cilat nuk janë asgjë tjetër, një vepër arti i cili faraoni pikturonte veten e tij nga pikturoheshte nga piktor të i cili ai kishte, dhe merrte me vete në botën tjetër kur ai ndronte jetë, e merrte këtë vepër arti e mbante përpara vetes së tij. Dhe kjo punoshën në dru, dhe një copë beze, e cila ishte e patinuar me Gjezu di Bologna, ose si shpunohet sot, ose me një grund gëlqere, e cila ishte e lidur me dverën e vezës. Kjo bënd të mundur që të ketë një jetë gjasi sa më të madhe. Sigurisht, ajo është e ruajtur mirë, edhe në kone sot me neve kemi provat të tila. Kjo ishte një, si të themi, parerendse, dhe më dhënë, ishte shumë herë më e lehtë për ta vizatuar në këtë lloj forme sepse suporti i drurit ishte suporti më i ngrohtë për pikturën, edhe kishte më tepër jetëgjatësi. Piktura e parë ose ikonografia lindi me të vërtetë
me Krishtin. Kujtojmë Shamin e Veronikës, kujtojmë Krishtin kohën kur po e çonin ta kryzonin dhe një grua e cila quheshe Veronika i jep Shamin për të fshirë fytyrën. Aty u stampua portreti i Krishtit. Ne kemi ikonën e parë. Pastaj ikona e dytë vjen me ungjillor Lukën, i cili kishte një bashkëbisedim, ka jetuar në kohën e lindjes së Krishtit. Ishte mjek, por ishte edhe piktor. Ai ka pikturuar ikonën e parë me Shënmërinë, Zonjën Shënmërinë dhe Krishtin. Kuptoj. Kjo ka qenë fillimi i artit ikonografit bizantin. Sigurisht punohet me teknika të ndryshme, të cilat shekuj pas shekujsh është kristalizuar dhe neve na vjen sot e qartë, shumë shtete kanë teknika të tyre, por të cilat përsa i përket vërtetësisë kohës dhe qartësisë së mënyrës dhe mesazhit ndër të cilat ato shprehin dhe japin janë shumë të vërteta. Por mënyra se si punohen me realizimin ngjyrave të ftohta të ngrohta, pastaj piktorët këtu luajnë të cilët karakterizojnë edhe karakterin dhe natyrën e jetës së vendit dhe ku ata jetojnë. Janë shumë të ndryshme. Kujtoj këtu teknikën ruse, teknikën romune, teknikën e Theofanit të Kretës, teknikën post-bizantine dhe bizantine shqiptare, teknikën veneciane. Një ikonograf përfaqëson jo vetëm talentin e tij, por përfaqëson traditën e vendit të tij. Të vite pyetja Petro, sepse emocionohen njerëzit dhe kanë vlerësuar dhe këtë punë të mirë në katedrale, por unë jam, kam dhe miq dhe njerëz që lëvizin nëpër Shqipëri, saqë nuk janë dhe shumë besimtar të devotshëm, por kur shikojnë muralet në Voskopoj, në Ardenic, në vendet historike, desha të bëj këtë pyetje që çka përfaqëson ajo që quhet ikonografia e brendshme e kipë për besimtarët dhe për njerëzit kur e shohim domethënë. Shiko, domethënë çka emocioni, pse i jep këtë një ngritje shpirtërore domethënë. Sigurisht. I prek. Duke qenë se është një vepër arti dhe shiko, ikonografia bizantina afeksionohet shumë mirë dhe shumë shpejt me besimtarën, edhe qoftë laik, qoftë edhe të një besimi tjetër. Unë njoh shumë miq të mi të cilët nuk kanë besimin e krishterë, po kanë marrë një ikonë në shtëpinë e tyre, ikonën e Shënmërisë së Zotit Krisht, e cila është një ndër ikonat më afeksionuese të ikonave tjera. Tani çfarë ndodh? Përmendëm pak më parë që ikona sigurisht ka atë potencialin shpirtëror, po ka dhe historinë, vërtetësinë, traditën. Kjo është ajo që ne krenohemi me vendet e tjera, sepse vendi ynë po të marrim ikonat sa të vjetra, se sigurisht edhe simbolet, gdhëndjet në gur, vendi ynë shumë i vjetër. Aq i vjetër sa është shoqëruar edhe me piktorë, të cilët kanë bërë punë të mira. Përmendim vëllezërit Zografi, Konstantin dhe Athanas Zografi, bashkë me bitë e tyre Terpon, dinastia Çetiri, Johan Çetiri, i cili ka punuar me njërin nga djemët e vëllezërve Athanas dhe Konstantin Zografi. Kemi Dimitër Anagnostin, i cili nuk ishte shqiptar, por ka punuar në vendin tonë, po thuaj se gjithë jetës së tij. Kemi David Selenicën, kemi Konstantin Shpatarakun, kemi Onufrin dhe djalin e tij, edhe shumë ikonografë të cilët kanë dashur të jenë anonim. Për shembull Konstantin Shpatarakun, i cili në mënyrën e punimit, ai vlerësoshe shumë nga miniatura, mënyra e punimit është kuptuar që ai është bërë murg, i është drejtuar në një formë tjetër, mënyra jetës ti ka ndryshuar dhe ja ka falur jetën e ti Zotit në një farë mënyre dhe nuk ka dashur të shkruaj emrin e ti, sepse murgjit ka një parim, ka një thënje të tyre që thonë, nuk duan të kenë lavdi në tokë, po në qelë. Për këtë, shpesher në ikonografin bizantine nuk shkruet emri mbi emri ikonografit, por shkruet në përmjet dorës së emri të ikonografit u realizua ikona. Shpesher është shkruar falenderim ndaj Zotit edhe titulli ikonës
viti dhe vendi. Është shumë e rëndësishme kjo pjesë sepse një ikonograf nuk duhet të ketë egon e tij, por të falenderojë vërtet Zotin i cili i dha fuqi, forcë për ta punuar portretin e shenjtorit ose të ëngjëve dhe vetë natyrën e Perëndisë. Nga ana teknike, ky brez piktorësh ka qenë shumë i veçantë për atë që quhet ikonografia bizantine. Do të them përmendëm emrat e mëdhenj në teknikën e tyre këta përdorën edhe bëra bimore quhet. Atëherë do të them po të japim pak informacion më shumë. Dhe në këtë kishë punohet me të vërtetën e vezës dhe ngjyra pluhur, po me të njëjtën teknikë e cila është punuar ikona 2000 vjet përpara. Pse punohet me këtë teknikë? Për shembull, afresku punohet me gëlqere, punohet me të vërtetën e vezës, punohet me shpeshherë është përdorur ujë i bekuar për përzierjen, për të përgatitur gruntin dhe po ashtu me ngjyra pluhur, bashkë me të vërtetën e vezës, por edhe me verë të bardhë. Kjo është lidhja më e fortë. Kjo është një piktur që qëndron në vite, domethënë që muralja ngelet e përjetshme. Në qoftë se ruhet po. Kemi morale që kalojnë 1500 vite. Po faktikisht lidhë si më i mirë e verës së bardhë me vezën, të vërtetën e vezës, është lidhë si më i mirë. Mos harrojmë këtu që urat më të vjetra janë të lidhura, guri është i lidhur me të vërtetën e vezës dhe me gruntin e gëlqeres. Kuptoj. Edhe me rërë të pati vëndi. Kjo bënd që të forcohet dita ditës, nga dhe nga shekullin e shekull. Kjo është teknika e cila punohet ikonografia bizantine. Sigurisht, suporti është dru, kur janë ikona portative, kur realizohen në formën e afreskut ose të asekos, afresk në themi kur një piktur t'i e ke gati të pikturuar, të ke gati... Afresk duhet patjetër murale apo dhe dru, apo... Atëre, piktura morale përfaqëson këto dy lloj teknikash, që do të thotë, afresku është një piktur shumë e shpejtë, kurse aseko ti ke hedhur vizatimet dhe ti mund të punosh ditë për ditë nga pak. Afresku është më e vështiri, sepse ti ke vetëm 30 minuta për të pikturuar, dhe nuk pikturohet e gjitha, por pikturohet maq vështirësi sa ti ke për të... Dhe më thënë, në qëfë se ti ke një portret, nuk mund pikturosh një metrë katror, po mund pikturosh 50 me 50, sa pozicionimi ose sa sipërfaqja që portreti ka. Përsa i përket mantelit pastaj, atëre ti konturon hedh vizatimin dhe përgatit stukun e fundit i cilja është një fino me gëlqere dhe hedh në një formë sa më të shpet me një letër i cilja ka të pickuar vizatimin edhe ti mjafton ta godazësh me pluhur në gjyrtule dhe nga krau tjetër del vizatimin. Okay. Dhe ti ke vetëm 30 minuta për ta vizatuar, sepse ato bulzat e ujit të cilat dalin nga gëlqerja, ato fillon në thithen, i thith muri, dhe e marrë ngjyrën me vete. Në momenti kur ti e pickon gruntin, ajo ka prapë ngjyrë. Kjo e bën pikturën shumë herë më të fortë dhe më të qëndrueshme se teknika e asekos. Sigurisht qëndrojmë tek teknika, mënyra, pjesa monumentale, tek punimi monumental, e cila përmban të dy lloj teknikash. Çfarë përfaqëson një imazh brenda kësaj që quhet kapela e kishës, kupola, anekset? Për besimtarët, domethënë, dhe për njerëzit që e shohin. Po. Është shumë e thjeshtë. Kujtuam pak më parë simbolikat, simbolet. Edhe kisha është shtëpia e Zotit. Dera e kishës është për herë hapur. Sigurisht ndërtimi arkitektonik është dhe pjesë e artit kishtar, sepse arti kishtar brenda vetes përmban mozaikun, vitrazhin, pikturimin e ikonave, qoftë në mur dhe qoftë në ikonografi, në suport druri, përmban edhe vetë arkitekturën, e cila ka, po të shikosh një kishë nga lartë, mban formën e kryqit. Por dhe kupola e cila ndërtohet më lartë se pjesa tjetër, për shumë pjesa e nausit, ajo ka katër këmbë, dhe këto katër këmbë simbolizojnë katër ungjillorët të cilët shkruan katër ungjitë. Kapela ose themi kupola shpesher pikturohet pantokratur, i gjithë pushtetshmi.
Gjithmonë në kishën bizantine kjo, domethënë që është Krishti gjithë pushtetshëm në qendër të me aq sa un kam parë në kupola, në të gjitha kishat, në Shën Sofi dhe në Po, po, është shumë shumë e vërtetë. Kishat e mëdha të lindjes pikturohet me mozaik, në rastin tonë kishën e ngjalljes së Krishtit është punuar me mozaik. Ë por është e vërtetë që punohet vetëm pantokratori, i gjithë pushtetshmi. Sigurisht më poshtë vin Dhe kjo është gjithmonë kanonike në kishat Mendoj se po. Lindore. Mendoj se po. Është kanonike. Dhe këtë ndim dhe në kishat e jugut që janë të shekujve 12, sigurisht, është 16, tradita vazhdon. Kjo traditë është 2000 vjeçare, edhe ka ardhur me shumë fanatizëm dhe është ruajtur me shumë fanatizëm deri ditët e sotme. Kisha edhe një pyetje sepse ka njerëz që domethënë shikojnë artin kishtar dhe si shprehje të pasionit tyre për të prodhuar qoftë ikona, qoftë piktura. Dhe kur ka qenë e hapur shkolla këtu e ikonografisë, a mundet një jo besimtar të prodhojë një ikonë? Shiko, marr rastin tim, un kam punuar ikonën sepse dhe... ne kemi të lindur pikturën në zonat si Fieri, Berati, Elbasani, njerëzit kanë dëshirë të shprehen. Shumë e vërtet. Un kam pasur mundësinë të punoj ikonën pa qenë i pagzuar. Pastaj natyrshëm më ka ardhur dëshirat për të pagzuar. Ikona është vërtet mister, sepse brenda vetes ajo shpreh tregon shumë kohë më parë ikonografia në kisha është si ungjilli për analfabetët. Në kohët në shekujt e mëparshëm, domethënë njerëzit që s'dinin të lexonin, shikonin muralet dhe njerëzit kanë qenë më të thjeshtë, edhe ka pasur shumë njerëz që edhe nuk lexonin, por ishte shumë herë më e thjeshtë të mësonin jetën e Krishtit me anë të vizatimit. Edhe shumë më tepër afeksionuese ta shikosh se sa të dëgjosh. Sigurisht që puna e priftit është puna e, domethënë është zëri i Perëndis këtu në tokë, pa tjetër, por ikonografia ka një rol jashtëzakonisht veçantë. Është non-stop, nuk ka orar. Është koha elementi, koha është zero. Që do të thotë, e ke në çdo moment të kohës, ti mund të shikosh një pikturë dhe ajo është gjithmonë në funksion tënd. Ka një mesazh shumë fort. Ajo brenda vetes ka dhe atë botën e dukshme dhe të padukshme. Siç e tham pak më parë, kur Perëndia krijoi natyrën, krijoi edhe të dukshme dhe të padukshme. Shpeshherë kam thënë, kush cila është e padukshmja? A nuk është ai oksigjeni, ajo era e cila neve na shtyn, vënë lëvizje anijet, ajo e padukshmja. Gjithçka është e krijuar prej Zotit. Gjithçka ka një detyrë të veten ku ne fitojmë shumë, marrim shumë. Kur ndërtohet një ikonë, a duhet të mësohen dhe rregullat? Unë faktikisht për shkak të punës që po bëjmë për pasqyrimin e informacionit të artit kishtar, kam parë në atelierin e Josif Droboniku të Ndjerit, që ai po punonte disa ikona të Krishtit dhe të Madonës në natyrën e traditës së shkollave shqiptare. Është një punë e lëmë për gjysmë, por simetritë dhe mënyra e të pikturuarit ishte shumë e veçantë. Dhe jam impresionuar. Domethënë, një person që i hyn një art ikonografik duhet të ketë një shkollim dhe të kompromentohet, domethënë të mos dali kundër rregullave që. Të kuptoj shumë drejt. Shiko, është e vërtetë. Po marr një rast konkret. Kam qenë në një manastir, gjë më e parë që kam bërë, kam parë pikturat dhe kam dashur të shikoj atelien e atij manastiri. Duke marrë informacionin që aty kishte ikonograf, kam kuptuar që ikonografët më të mirë aty nuk kishin informacion për pikturën. Domethënë ato vinin nga një shkollim zero, të themi. Por duke pasur atë dëshirën për të nxjerrë në pa atë portretin e një shenjtori të vetë Zotit Krishtit të gjithë natyrës Perëndisë, ato me shumë durim kanë arritur të bëjnë një ikonë që personalisht për një ikonograf i cili mund të ketë bërë dhe një shkollë të mirë pikture, them është çike e vështirë, sepse ikona nuk punohet shpejt. I punon ka rregullat e saj. Ka rregullat, sigurisht duhet të ndjekësh, por le të themi që teknikisht është shumë e arritshme për gjithë secilin besimtar të punojë ikonë. Është shumë e thjeshtë për të punuar ikona, për të nxjerrë në pa. Pastaj po të ketë një prototip përpara, të ketë një fotografi,
ai fillon në bazë të shkallëve të punimit, ai fillon e ndërton derisa sigurisht ikona e parë nuk mund të themi që mund dalje mirë, po e dyta pse jo? E dyta pse jo? Shikoj, ikonografia bizantine është e thjesht, nuk është e vështirë. Ikona është e thjesht. Po të vëmë re në portretet e shenjtorëve, syt janë të mëdhenj, sepse ato e kanë parë mbretërinë e Perëndisë. Hunda është fine, sepse ato kanë përdorur një finesë, kanë nuhatur me shumë delikatesë, me të vërtetë natyrën e Perëndisë. Veshët janë pak të mëdhenj dhe goja e vogël, sepse ato kanë dëgjuar shumë dhe kanë folur pak. Është për të çuditur fakti, sepse edhe ikonografia bizantine shkruhet me pak fjalë. Dhe e them me shaka, në kohët e mëparshme flitëshe pak edhe njerëzit kuptoheshin shumë më mirë se ditët e sotme. Po përshikojmë që janë piktorë që njohin shumë mirë simetritë, ato që quhen hapësirat, biles në teori të teatrit, po të shikojmë katalogët, sidomos Franca që i studion shumë, mendohet që edhe një lloj thyrje simetrive, kubizmi, ato që quhen hapësirat boshe kur kemi, domethënë për shembull kur Krishti takon Shënmërinë ose hyn në një dimension tjetër të varrit, shikojmë që ata e krijojnë këtë që quhet si botë që lëviz në tre dimensione, domethënë. Shiko, dhe kjo është emocionuese. Zakonisht kur shikojnë sidomos ikonën në standard që është në dru, domethënë. Duket sikur edhe para 500-600 vjetëve këta lloj pikturësh kanë shfrytzuar ato që quhen anët shkencore të matjeve të... Shiko, thatë pjesën simetrike, mua më vjen ndërmend portreti i cili fillon e ndërtohet fytyra në portretin e një ikone nuk ka një simetri të rregullt, sepse kuptere. Shikojmë që një sy është më i madh se syri tjetër. Një kraj i faqes. Por kjo bëhet që të lëvizë një po ka një lëvizje brenda vetë, do të shpjegoj tani. Shikoj ç'u ndodh në një fest ku kemi sigurisht çdo pikë këtu ka një lëvizje, sepse ikonat me të vërtet nuk janë statike. Nuk janë simetrike, krau i majtë dhe i djathtë. Kemi një anatomi e cila lëviz. Ikonat me të vërtet shprehin edhe flasin. Japin një mesazh. Ka një karakter shumë fort, flasin me sy, flasin me pozicion, flasin me lëvizin e dorës. Madje për të reguar që ikona ka një lëvizje, ka ajër brënda tyre, edhe vetë manteli lëviz. Ka një në gjuhën tonë të pikturit, themi, ka ajër brenda, ka një lloj fryrje e cila ajo është gjithmonë në lëvizje. I kjo e bën të veçantë dhe pikturën dhe njerëzit që përballen me këtë. Sigurisht pikturë shumë të mëdha të teknikës latine kanë vjedhur këtë lloj modelimi dhe e kanë marrë nga ikonografia bizantine, e kanë përdorur si teknikë edhe e kanë shfrytzuar në mënyrën e punimit të vet. Por ikonat brenda vetes sigurisht edhe burimi i dritës e cila shumë e rëndësishme, është pjesë e teologjisë ikonës, shumë më e rëndësishme se pjesa e vizatimit. Ku buron drita e ikonës? Shpesh në teknikën latine, një portret merr dritë majtas djathtas, sigurisht aty ku është burimi i dritës, dielli, por ikonografia bizantine është tjetër gjë. Duke qenë se shenjtori është shenjtëruar, ka marrë shenjtërinë, është pallur si shenjtor, ai nuk ka nevojë për dritën e diellit, por ka shpirtin e tij i cili i ka dhënë dritë Zoti dhe e merr këtë dritë nga shpirti. Dhe i gjithë trupi shndritet edhe nga brenda vetes. Kuptoj. Nuk merr dritë majtas, djathtas as poshtë lart. Kjo është edhe për piktorin që kalon një emocion kur pikturon, domethënë ai kalon në një emocion. Kur unë shpeshherë kam dashur të nis një ikonë, fillon e ndërton edhe ka një komunikim, ka një raport shumë fuqishëm me ikonografinë bizantine. Dhe shpesh unë kam thënë mezi presta shikoj të mbaruar dhe ka një lloj ka një marrëdhënie shumë fort me ikonën, sigurisht kur kalon 2 vjet, 3 vjet. Unë u bëra 22 vite që punoj ikonografinë bizantine edhe kurrë nuk jam mërzit. Kuptoj. Në gjithkohon ajo që quhet ndriçimi, dimensionet që edhe kjo energji që përcjell është dhe brenda personit ikona, ikona të bën për vete. Ikona të bën për vete. Më kujtohet diçka që po e ndaj dhe un Petro, domethënë kur kam parë kishën e Shnikollës në Shelçan që është pikturuar nga Nufri dhe ne e mbajmë si një kapelë Sistine.
kur kam parë tre figurshin e Krishtit, kam dhirë sigur ajo personi e njifte tridimensionalitetin. Por jemi në 1555, kur është shkruar dhe Meshari i Gjumbuzukut, kur në rilindje shpërthejnë piktorë të mëdhenj, domethënë si Leonardo. Unë kam pasur fatin ta shikoj këtë ikon. Është ikona e Onufrit, e cila në kon ai ka qenë prifti i Neokastrës, përpara se ai të ikte të shkonte me detyrë hierarkike në Berat. Sepse edhe në traditën e krishterë, priftërinjt kanë një detyrë hierarkike dhe nga kryepiskopi ato marrin një detyrë tjetër. Edhe lëvizin nga një vend në një vend tjetër. Ai është nga shpati, sigurisht që është nga shpati i Elbasanit dhe aty neve kemi pikturat e parë të Onufrit. Janë shumë ajo kishë shumë impresionuese. Është vërtet shumë e famshme edhe më ka bërë përshtypje kjo. Në valsh, por kjo është më dimensionale, domethënë. Po, e cila ka portretin në tre forma. Domethënë, kur themi gjithë pushtetshmi, ai është në çdo cep. Ai është fillimi dhe mbarimi. Alfa dhe Omega. Alfa dhe Omega, vërtet, kjo i shpjegon gjitha. Alfa dhe Omega. Ai është fillimi dhe mbarimi. Ne dim fillimin deri në ditët e sotme. Mbarimin asëngjit nuk e din. Është vërtet interesante kjo ikon, sepse ai Krishti është në çdo moment tjetër son. Krishti është në të gjitha anët ku ne kthehemi në çdo pjesë tjetës, në çdo sekond, në çdo frymarrje. Të kthehemi që si jemi në katedrale. Shikoj që po mbarojnë këto muralet e mëdha sepse mozaiku për shkak sepse edhe Josifi, domethënë puna e tij kreative ishte shumë më shpejtë dhe voluminoze, por po mbaron dhe ikono dhe kjo që quhet pikturimi i afreskeve, domethënë. Po, kemi marrë për detyrë për të na zhdhën, na zhbesuar të punojmë katër sipërfaqet, e cila është kryqëzimi, ngjallja, pagëzimi dhe shpërfitërimi. Keni zgjidhur elementet më të veçantë të jetës së Krishtit. Sigurisht këto janë në festat më të rëndësishme, por nuk duhet të harrojmë që ikona e ngjalljes, e cila është në sipërfaqen ballore, nga ku edhe katedrale ka marrë emrin e saj. Jemi në një proces kur shpresojmë të mbyllet shumë shpejt. Shpresojmë. Si tani domethënë ne që vizitojmë dhe jemi pjesëtar të kishës, domethënë shikoj që jesni shpejt, nuk është punë ngadalë domethënë. Jemi tre veta. Kuptoj. Sigurisht që në të vërtetë un nuk mund të thash, nuk jeni me parimin që duhet 100 vjet për të mbaruar një ikonografi. Mendojmë të mbaroj shumë shpejt. Mendojmë të mbaroj shumë shpejt. Edhe miqtë e mi duan ta shikojnë shprehin shpesh dhe thonë që kur do mbaroj, kur do mbaroj. Ka ikone vet. Një ikon, për shembull, një ikon e cila portative themi me për masa 50-70, do ikone vet. Do orët e punës. Nuk mund të thua që do mund ta mbarosh për 2 javë, për 3 javë, mund ta mbarosh edhe për 2 muaj, sepse varet nga pesha artistike e cila ajo mban brenda vetes. Pesha artistike themi që ajo mund të jetë një fest, mund të jenë shumë personazhe biblik, të cilët sigurisht nuk mund të jenë as më tepër dhe as më pak, por duhet të dali sa më në paqof nga ana e kolorit, por edhe teknika, por mbi të gjitha këto duhet të jetë ai mesazh i fortë, sepse ikona është e mirë nuk është e bukur. Sipërfaqet më dha detajet për personin që është afër pikturës janë dhe më kur fillohet një në pjesën morale, ikonat është tjetër mënyrë punimi kur ti pikturon një ikonë portative. Kur hedh vizatimin, hapat e parë janë shumë të ngadalë sepse nëse ti bën një vizatim të keq, do detyrohesh të fshish nga fillimi edhe të fillosh prapë me ngjyra nga sipërfaqen edhe mantelin e tjerë. Prandaj hapi i parë, hapat e parë janë pak të vështirë. Dhe duhet kemi parasysh një gjë të gjitha sipërfaqet kanë një emërues të përbashkët, që do thotë sipërfaqe ose lartësia e trupit të Krishtit është në të gjitha sipërfaqet njësoj. Lartësia ku qëndrojnë ëngjët, ku qëndronë kryqëzimi, kanë pozicionimet, ka një lloj vështirësie sepse sipërfaqja nuk është drejt këndësh, siç neve jemi mësuar të punojmë në po punonin në gjithë të harqe dhe por ka një formë e cila pjesa kompozicionale mundohemi të racionohemi dhe të thjesht ta kompozojmë mirë,
Në një emocion tjetër nga puna, është e vështirë të punosh dhe mbi skela, koha ka qenë jo shumë e ngrohtë. Sigurisht që do kujdes, por unë kur shkoj e punoj, them mëruan Zotit dhe nuk e kam fare këtë merak. Sigurisht faleminderit Zotit që më ka mundësuar të punoj këtu në këtë kishë, e cila do kujtohet gjatë. Gjithmonë bëhet dhe pyetja, është një traditë në familjen tuaj kjo veçantësi që keni, Petra? Fakt, siç e keni dhe emrin që e Shën Pjetrit që aty ndërtuaj një kishë kur po, Zoti tha unë Shën Pjetri, Shën Pjetri është një emocion që ju e keni nga familja në Breza, po nuk është traditë familjare. Nuk është traditë sepse neve jo vetëm unë, po thuajse periudha komuniste shkatroi kishat, po kjo është shkatroi edhe njeriu edhe besimin. Por deshi Zoti gjithçka u ndërtua nga fillimi. Falenderoj në këtë rast kryepiskopin i cili po bën të mundur dhe ka bërë një punë të madhe, ndërtoi kishat, ndërtoi ndërtoi, nuk di çfarë them, është nuk mund të me anë të një fjalie të shpreh punën e madhe të tij. Por po them një gjë që Zoti ktheu kokën nga ne jemi me Zotin. Ne jemi vërtet jemi me Zotin. Dhe në katedrale ai ka qenë si një bari i mirë që ka kontrolluar gjithmonë punën në fillimet e veta, por edhe në atë lloj. Shpeshherë ne kemi diskutuar dhe kemi folur. Na ka dhënë forcë. Na ka shpjeguar në lidhje sepse ne shikojmë shpeshherë jemi piktor dhe mundohemi ta shikojmë nga ana piktorike. Është e vështirë për ne ta shikojmë me syrin e një murgu në syrin e një prifti, me syrin e një episkopi dhe kryepiskopi. Personalisht unë them shpeshherë, me të vërtetë unë nuk jam i denjtë për të pikturuar një ikonë, por me mëshirën e Zotit, me lutje mundohem të realizoj një ikonë. Ne ju vlerësojmë dhe shprehim vetë falënderimet sepse jo vetëm për radion tonë ngjallja, por edhe sot në Tiranë në këto dimensione, kësaj sipërfaqe ka mundësi të jeni piktor të vetëm që po punonin në këto hap, në këto sipërfaqe. Kam shumë koleg tjerë, është Gjergji, është Mateo, është Andrea, janë. Por domethënë duket sigurisht piktura është mbyllur brenda një kavaleti, brenda kurse këtu jemi në katedralen tonë mrekullueshme dhe në këto sipërfaqe. Domethënë duket sikur jeni ju të bekuarit e Zotit që ju ka sjell Zoti në këtë kohë. Shikoj, të gjithë janë të bekuarit e Zotit. Sigurisht unë jam kam fatin që të punoj këtu. E falenderoj Zotin nga mëngjesi deri në darkë. Kam kolegë të tjerë të cilët punojnë ikonografinë bizantine, po janë në vende të tjera, punojnë në kisha të tjera. Kuptoj. Punojnë në kisha të tjera. Kështu është. Është kënaqësi që kishim Petër. Shpresoj në emisione të tjera mund të flasim edhe për restaurime dhe për veçantë të shkollave. Patjetër. Është kënaqësi që u kishim në Val të Radës, por edhe në median tonë. Ne thashë në fillim, nuk mundesh të tregosh brenda një sipërfaqe ku e kaq të pagët të gjithë artin kishtar. Po, edhe ne faktikisht erdhëm në Val punë, domethënë. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit për mikpritjen. Është kënaqësi.